Një 20 vjeçar u plagos me armëzjarrin nga një prej shokëve me të cilin ishte në dhomën e një hoteli përgjatë autostradës Durrës-Tiranë. Tretërin Markelian Beqiri 26 vjeç, Tefiksheu 32 vjeç dhe 20 vjeçari Arni Sulejmani, së bashku me 22 vjeçaren Angela Brisku, pas vendosjes orës policore shkuan ambientit e hotelit Kristal ku qëndruan gjatë gjithë natës. Në orët e mëngjesit dyshohet se katër të rinj të cilët ishin në efektin e alkoolit dhe lëndëve narkotike u konfliktuan me njëri tjetrin. Në këto kushte 26 vjeçari Markelian Beqiri, i cili ishte armatosur, qelloi me pistolet. Plumbat e së cilës kapën në krah 20 vjeçarin Arni Sulejmani, por pa rrezik për jetën. Pas ngjarjes, vajza fsheu pistoletën në pjesën e pasme të hotelit dhe u strehua nga recepcionisti i saj Enver Hysenaj, i cili e kishte dieni mbi atë që kishte ndodhur. Por të dy u arrestuan në flagrancë nga policia. E reja me akuzat armbajtje paleje, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe moskallëzim krimi, ndërsa recepcionisti për veprën penale moskallëzim krimi. Dy të rinjtë e tjerë, të cilët ndodheshin në hotel Markelian Beqiri dhe Tefiksheu, u larguan nga vendngjarja dhe u shpallën në kërkim nga policia. Beqiri akuzohet për vrasje me dashje, mbetur në tentativë dhe armbajtje paleje, ndërsa Sheu për moskallëzim krimi. Policia sekuestroi edhe pistoletën e përdorur për plagosjen e 20 vjeçarit, si dhe vijon punën për kapjen e të shpallurve në kërkim.